Mirë mbrëma ndëruar të leqikues, jeni me emisionin Click Plus. Si që patë edhe në intro në emisionit, sonë dhe diskutojmë për ngjarjet e 27 prillit dhe qëfar një viti pas kësaj ngjarje. Pra, qëfar kemi reflektuar në pas një viti në ngjarjet e 27 prillit dhe ku e gjenë ku vendin 27 prillit i vitit 2018. Sot, pra, kam tëftuar tre persona, duke filluar me krye parlamentarin Talat Xhaferi. Mirë mbrëma, zoti Xhaferi, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë se gjetëm. Ish deputetin e lëvizjes Besa, zoti Zeqia Ibrahimi. Mirë mbrëma, zoti Ibrahimi, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesë. Dhe ekspertin e çështjeve juridike, zoti Nasir Zyberi. Mirë mbrëma, zoti Zyberi. Mirë mbrëma. Zoti krye parlamentar, po e nis me ju. Ju e shumë mirë ju kujtohet mënyra se si u votuat ose si u zgjodhët krye parlamentar natën e 27 prillit, por le të kujtojmë shikuesit me disa inserte dhe rikthehemi. Ndërkohë, kujtoj shikuesit që emisioni mund të ndjekin edhe në përmjet fanpage-it ton të Facebook-ut, pra në live stream që shkon në live në Facebook. Gjithashtu mund të komentojnë dhe të bëjmë pyetje për tëftuarit në studio dhe ne më pas do të përzjedhim disa nga komentet për t'i përmendur edhe me emër me mbiemër persona që ka komentuar dhe në që se kanë komenta apo pyetje do t'ju a bëjmë tëftuarve. Zoti Xhaferi, cili është, po themi, reflektimi juaj pas një viti nga mënyra, faktikisht, a do të kishit dashur që të zgjidheshit krye parlamentar në një mënyrë tjetër, pak më të qetë? Po mbi gjitha, se u përket zgjedhjeve të mia, nuk është hera e parë që përcjellen me protesta ose kundërshtime. Në fakt, 2013 për zgjedhje të ministrit, si që keni parasysh... Ministrit të mbrojtjes. Po, për ministrit të mbrojtjes, pasuan protesta kundër për zgjedhjes, kundër protesta për mbështetje për zgjedhje për minister, kështu që në atë veprimtari ose në atë mënyrë të për zgjedhjes, dhe më thënë, nuk ishte diçka e re për mu mënyra se çka ndodhte në parlament. Dhe pse është pak... Fakti që u strëzgjat seanca konstituive e parlamentit e cila kishtë filluar më 30 djetor 2016, konform procedurave para praket përshkruara në regulorin për punë parlamentit. Ajo seancu strëzgjat dheri në ditën kritikët, më thëtë 27 prillit, para prakisht ishin bëjt gjitha tentime që të te kalohet mundësia për të dalë në zgjedhje të kryetarit parlamentit, bi bazat të regulores, më thëtë, në 78 paragrafit 2, që jep mundësin që gjatë debatit për një qështje ose për një pit e cila është duke hec debati, ka mundësi që me propozim të kryesuesit të seancës, një deputeti që ka mbështetje 10 deputetëve, ose propozuesit të pikës të ndërpritet debati për atë pikë dhe të kalohet pikën tjetër dhe mbas andaj të rikthehemi në debat në pikën e ndërprerë. Gjë që u tentua për gati 15 ditë që të ndërpritet seanca në pikën e zgjedhjes së Komisionit për emërimet e zgjedhjeve, kryesuesi atëhershëm gjithsesi VMRO do përmendë nuk pranonte një gjë tyllë dhe nuk e vente në votim propozimin e shumicës atërshme parlamentare. Dhe vendimi përfundimtari shumicës ishte që atë ditë dhe me thëtë të kalohet në zgjedhje të kryetarit parlamentit, gjithësisht në shprejhje të vullnetit të shumicës parlamentare, e cilë tani më ishte deklarua dhe me firmat e dorzuara, edhe pse në mënyrë antikushtetuese kërkuara nga kryetari i shtetit, ato u patë ndërzu për të verifiku që shumica ka mbështetjen, dhe me thënë, të duhur për të mund zgjidhet kryetari i parlamentit.
dhe në fund fare të punës së seancës plenare diku rreth orës 18 para orës 18 u tentua edhe një herë që të kërkohet ndërprerje e debatit në pikën e përzgjedhjes komisionit për zgjedhje dhe emërimet dhe zgjedhje. Nuk u pranua dhe aty u ndërpre seanca nga ana e kryesuesit dhe shumica parlamentare mbi bazat procedurave ndërmori hapin pasues që në atë seancë të vazhdohet, domethënë me udhëheqje të seancës nga deputeti më i vjetër i radhës i cili pat pranuar të udhëheqë me seancën. Jo, ishte Branko Manjalovski më i vjetri, por nuk pranonte që ai të udhëheqë për shkak të aspekteve shëndetësore dhe i radhës më i vjetri, i radhës më i vjetri sipas rregullores, Ferit Muhiçi ishte ai që e vazhdoi seancën e ndërprer në atë moment aty nga ana e kryesuesit të atëhershëm dhe procedura u përmbyll me aktin e votimit të kryetarit të parlamentit, e cilë u verifiku votim, dhe me tha, publik, me ngritje dore, për faktin që sistemi i votimit automatik ishte ndërprer si pasoje vendosjes ish kryesuesit, dhe me tha, të parlamentit në atë seancë, dhe me prezencën e 61 deputetëve, me votimin e 61 deputetëve për mbështetje të zgjedhjes time, do të thënë jam zgjedh kryetar parlamenti, në atë rrethana siç mund të shihni në atë kohë, në atë moment, opozita nuk pat lëshuar seancën, por përkundrazi pretendonte se me këndimin e himnit të Maqedonisë do të inicion ndërprerjen e seancës, gjë që nuk ndodhi. Megjithatë ju përmendet që është hera e dytë që zgjidheni në kushte të jashtëzakonshme, po themi. A mund të bëjmë një lloj, po themi, analize për te interpretimeve populiste që ju vini nga një dini nga një ushtri çlimtare, kombëtare faktikisht keni qenë eksponent i lartë dhe a mund të jetë kuptueshme për opinionin publik Maqedonas që të pranojë një person i cili dikur ka pasur tërsisht një qasje tjetër dhe sot po merr pozicionet kryesore të shtetit? Nuk është çështja e pranueshmërisë apo mos pranueshmërisë, është fakt që shumica parlamentare po reflekton vullnetin që ka në parlament. Ne gjithë si deputet të zgjedhur nga qytetarët e Republikës Maqedonisë, nga qytetarët që i kemi përfaqësuar në programet zgjedhore dhe prej të cilëve kemi marrë verdiktin, normal që e drejta buron nga vullneti i tyre, jo nga perceptimet e atyre që ndoshta kanë edhe mendime ndryshe. Dakor, a ju kujtohet të sa vota morët gjatë pra në zgjedhjen tuaj si parlamentar? 61 vota. 61 vota. Ju keni pretenduar që Lëviza Besa nuk ka votuar ata, ndërkohë Lëviza Besa ka thënë që kemi votuar për krye parlamentari. Në që unë kam pretenduar ka qenë deklarimet të Lëvizës Besa atëherë që nuk mbështesin kandidaturën e Tala Xhaferit si propozimi i BDI-s. Për çështje, domethënë nuk është çështje e pretendimit tim, është çështje e deklarimit të tyre të qartë se nuk do të mbështesin. Dhe fakti që kanë deklaru para praktisht se nuk mbështesin, nga pamjet që i shifni aty mund të shifet rezultimi se nuk kanë votu, dhe me thë, në aktin e votimit në atë atmosferë. Zoti Ibrahimi, në atë moment nuk kishte votim elektronik dhe në fakt nuk ka fakte konkrete kush votoi dhe kush nuk votoi. A votuat realisht apo jo për krye parlamentar? Kështu edhe pse aty në atë video xhirimin është e vështirë të shihet se kush ka votuar, kush nuk ka votuar. Po, prandaj them është gjithë ata të cilët ishin pjesë e shumicës, ishin pjesëmarrës të vazhdimit të asaj seance. Mendoj nuk është rast edhe ne e konsideronim fritën pjesë asaj shumicë anti-VMRO. Por për shkak se nuk kishim kushte të votimit elektronik, ne nuk morëm pjesën, vetëm pjesën e të votimit të kryetarit, edhe të ishim pjesëmarrës mbledhje, dhe kjo mund të verifikohet edhe në procedurën e mbledhjes, domethënë të kuvendit, ku janë gjitha firmat e pjesëmarrësve të votimit, me atë që 5 deputetët e Lëvizjes Besa kanë abstenuar nga votimi. Pra nuk votuat për këtë. Nuk votuam, domethënë ajo nuk ishte punë që e themi sot, domethënë ishte deklarim publik çysh atëherë. Jo se ndonjëherë ka pasur paqartësira, a kanë votuar? Jo, nuk ka pasur, zbesoj që ka pasur paqartësi për shkak se ne kishim thënë atë punë. Zoti Ibrahimi, nuk votuat. Çysh më herët kishim? Nuk votuat për çështje teknike apo nuk votuat sepse nuk kishit vullnet të votonin? Jo, domethënë nuk votuam për shkak se e kishim thënë çysh më herët, domethënë qëndrimi jonë nuk ishte vendosur aty për aty, dhe më thanë ishte qëndrim i deklaruar qysh më herë, dhe ne s'kishim asin dilemë, dhe më thanë në shastin e votimit. Okej.
Zoti Zyberi, një përshkrim të shkurtër përpara se fillojmë me pyetjet e tjera që kam për zotin kryeparlamentar dhe zotin Ibrahimi. A mendoni se është, po themi, normale që në këto kohra që ne jetojmë të kalojmë nëpër procese kaq të vështira mbasi edhe raporti i fundit të Komisionit Evropian e vlerësoi 27 prillin si sfidën më të madhe që ka pasur qeveria e saj? Padyshim që nuk është normale në një vend që spaku geografikisht graviton në Europë, në një vend me një traditë parlamentare gati 30 vjeçare, një vend i cili aspiron të antarësohet në strukturat euroatlantike, në NATO dhe Unionin Evropian, të ketë kështu manifestime në mledhjet konstitutive të cilat në të shumë të në rasteve, mos tem 100%, janë vetëm një kurorzim solemn i rezultatit të zgjedhjeve. Dhe aty vetëm proceduralisht kryhet një obligim teknik që deputetet e kanë pas verifikimit të mandatit të tyre. Por në Maqedoni ndodhin edhe kështu situata, të cilat fatkesisht nuk janë se janë të parat. Zoti Gjaferi e përmendi rastin e vetë, që është përballë me kështu situata edhe me rastin e emrimit të tij për ministër. Po ne kishim edhe ngjarjet e 24 dhjetorit vitit 2014-2012. Që janë një farë mënyrë miniaturë e kësaj që ndodhi me 27 prill. Po, pra, votimit të ligjit, po. Maqedonia është një realitet i dhimbshëm politik që demonstron kulturë të ulët politike, mungesë të sensit të pranimit të realitetit dhe rezultatit zgjedhor. Dhe një pushtet i cili u skalit në majat më të larta të absolutizmit dhe të kontrollit, nuk donte që të ballafaqohet me realitetin se duhet të shkon në opozitë. Dhe manifestimi i atij vneri që kishin mbi vete e shpërtyrën pastaj në seancën duke pretenduar që të pengohet me çdo kush zgjedhja e zotit Talat Xhaferi për kryetar të parlamentit, me lojra procedurale të cilat padyshim që ishin të papranueshme, dhe konsideroj që zgjedhja e Talat Xhaferit ka qenë absolutisht legjitime, sepse është rezultati i mbështetjes së shumicës absolute të deputetëve në parlament. Dhe si e tillë po dëshmohet që ja është konsistente një vit e sa, dhe si e tillë pra mund të llogaritet se ka qenë absolutisht e drejtë. Okej. Okay. Desha një moment shumë të rëndësishëm, zoti Ibrahimi, përpara se të ndodhë, domethënë incidenti, ishte qenë që në foltoren e kuvendit të intonuat himnin kombëtar shqiptar. Le të kuptojmë atë moment dhe rikthehemi. Të burë nuk frigohet, po vdes, po vdes si një dëshmor. Faleminderit shumë. Llogoderam tukaj e prekino, am se nisë dhe prodhush. Atëherë, pyetja më normale që mund të shtrohet, zoti Ibrahimi, është përse duheshte në këto momente, ju ishit fare të vetëdijshëm për tensionin që ndodhte edhe jashtë kuvendit me protestuesit të cilët veç më ishin të revoltuar me situatën momentale. Përse duheshte të hidhni benzinë zjarrit? Qose mund të shprehemi këtë. Konstatimi nuk është i saktë juaj. Për shembull, për shkak se protestat ishin aty çdo ditë gati se 2 muaj të nga ajo foltore çfarë nuk ishte e thënë, domethënë se dhe nuk ndodhi asnjë ditë që të futet askush në sallën e kuvendit. Domethënë nuk ishte puna se ishte rasti i himnit ajo që i solli ata mbrenda, ose se sfërjashtohet, ashtu mund të paraqyqoj për qëllimet e atyre të huliganëve që u futën në sallën e kuvendit. Është e rëndësishme në situata të komunikimit që sipaku si gazetar duhet ta dini që kur zhvendoset një situatë e komunikimit në kontekst tjetër, ajo merr pastaj
dimensione tjera. Çështja e himnit ishte çështje e cila ishte vendosur në një kontekst krejt tjetër, por për shkak të kontekstit të ri i cili u bë pastaj me Antona Sharoni këtë kontekst, në huliganët të cilët u futën në sallën e seancës, pastaj u interpretua me shpjegime të tjera. Po, atëherë sot e kemi mundësinë, po, interpretimin tuaj. Çfarë ndodhi domethënë? Çfarë ju shtu të këndoni një ditë domethënë, me çfarë herë ishim bindur sa ditë nuk do të ndodhte zgjedhja e kryetarit të kuvendit për shkak se të funksionarët e lartë të LSDM thanë sa ditë nuk do të ketë asgjë të pazakonshme dhe pile bile më kujtohet se atë ditë ne mblodhëm në nënshkrime që të punohet edhe të premten, shkaku se të premten nuk mbahet në seanca plenare, apo ashtu është puna. Dhe çfarë ndodhi? Pra ju nuk kishit asgjë të bëni që mund të eskalonte situatën. Nuk do të ketë ndonjë dhe një gjendje të këtil aq më tepër që të bëjë zgjedhja e kryetarit të kuvendit. Dhe në këso situate, për ne ishte si çdo ditë e punës në kuvend, edhe pse ishin ato, më thonë, mbledhje shumë të tensionuara për shkak të zvaritjes që e shkaktonin deputetët e DVM-s. Përpara asaj dite ishte kryetari jonë e ka pasur një intervjist ku ka fotur për çështjen e himnit dhe deputetet e vëmëros pastaj gjatë asaj mbledhjes atë ditë filluan të akuzonin se ju shqiptarët nuk i respektoni himnin, e akuzonin zotin Zaev se jam e qëfar shqiptarë të shiron të bësh shumice këshu me ra. Dhe në kontekst të kësaj ata e rritën atë shqlarë të presionin sa të në vënë sprovë në njëve shqiptarëve në kuvend se a do të krihemi ne në këmë që të respektojmë himnin ma që tonës i cilin fakt është imponuar dhe si himn i shtetit. Përshkak se ne e kemi thënë shumë herë që edhe pse ne e ndjem vetën të papërfaqësuar në atë himn, veçanërisht në tekstin e himnit, ne nuk e ndjem vetën të përfaqësuar, por kjo nuk do të thotë se nuk e respektojmë himnin. Okej. Shkaku i kësaj, ja, do të thonë, shpia ty, në kohën që një deputet i të vëmëros e këndoj himnin, ne unë kritëm në këmbë dhe e dëgjuam himnin e shtetit, dhe pastaj për t'i vënë sprovë ata, a janë ata në gjendje që ta të gjojnë himnin shqiptar, unë e bëra këtë veprim. Po, më interesohet një gjë, zotë Ibrahimi, a ishte një moment afekti që ju e intonuat himnin, apo kishte një lloj koordinimi brenda partijak në mesjush që tani duhet... Nuk shakon të është gjendje afekti, por është thjesht në kuadrin e debatit që zhvillua atë ditë. A kishte plan për të kënduar himni? Jo, dhe me thonë, për ne nuk e dinim se qëfar të bëjnë ata, dhe me thonë, ne nuk ishim bledhur që të bëjmë plan që qëfar të ndodha dhe në bledhur. Dhe me thonë, ne thjeshtë shprehem atë qëndrim që e kemi pasur qëtoher, e që kemi edhe sot. Dhe me thonë, ne respektojmë himnin e shtetit, por nuk ndjemi të përfaqësuar në atë him. Dhe në kornizat të këti debati zhvillua edhe ajo, dhe me thonë, dhe kërkësaj i ashtojmë edhe faktin se ne nuk ishim as fakt të informuar se çfarë planifikoi atë ditë në funksion të zgjedhjes të kryetarit të kuvendit. Ajo çfarë u bë, domethënë, me punën e himnit në kohën që u zhvendos në kontekst të incidenteve, u keq interpretuar për efekte të tjera politike. Zotë Gjaferi, a ndihmoi intonimi i himnit shqiptar në zgjedhjen tuaj? Është shumë nuk futem për të komentu faktin se a ka ndihmua, nuk ka ndihmua një akt i tillë në parlament. Fakti që përzgjedhja ime është bërë me shumicën e votave nga numri i përgjithshëm. Po, jo, me një interpretim duhet ta keni. Pra, shumë si ndikoi ky moment në dhe përsëris që nuk merrem me të kaluar, në fakt nuk merrem me interpretimin e saj që ka ndodhur më 27 prill. Por me qënë se emisionin e kemi për këtë temë dhe duhet rikujtoj momentet më të rëndësishme. E rikujtoj momentet më të rëndësishme. Në atë moment nuk është mendu qka dhe si do të
interpretohet dhe do të ndikon në situatë, për faktin që unë edhe personalisht para se të bëhet akti i zgjedhësime, nuk jam marrë me aspektet se çka si mund të interpretohet dhe të ndikohet brenda për brenda parlamentit. Çdo moment që ndoshta është shfrytzuar si moment për të ndërprerë seancën, sepse nëse mund të shifet mbas aktit të këndimit të himnit, kryesuesi shpallë ndërprerje të punimeve të seancës parlamentit dhe ndoshta në atë kontekst mund edhe të interpretohet si ndikim në vendimin e. Pra ju e quani si pengesë? Po nuk e quaj unë si pengesë, tash nuk duhet të interpretoni mendimin tim të thonë ndryshe. A është ndërprerje seanca? Unë nuk prejudikoj seanca, mendoj që ndëgjohet mirë në atë që lëshuat paraprakisht si incizim, se mbas aktit të mbarimit të këndimit të hymnit, kryesuesi shpallë ndërprerjen e seancës, do të thajë, jo që unë e them, dhe që unë e vlerësoj për faktin që unë nuk merrem me aspektet hipotetike të asaj se çka dhe si ka mund të ndikon. Në ato situata rrjedhëse, çdo një që ka vepruar dhe që ka menduar të veprojë është dash të bëjë llogaritje dhe për llogaritjet paraprake se si dhe çka mund të interpretohet dhe të ketë ndikime. Për atë arsye them nuk e marr përsipër që unë të, nga kjo distancë kohore të interpretoj një veprim para një vjeti për faktin që mund të llogaritet si interpretimi i ndikuar për asaj çka është konteksti kohor. Për atë arsye them nuk mund të interpretohet post festum diçka që ka ndodhur në moment para asaj kohë, më mirë që mund të sqaron atë vetë protagonisti i asaj ndodhije. Pra të arsye them, nuk e morë përsi për që unë t'jap interpretim në distancë kohore për një çështje që mund t'jetë vetëm hipotetike, nuk mund t'jetë vërtetim se po ose jo. Me gjithë atë, Zoti Ibrahimi tha që ka qenë si kundër përgjigje e vëmëro dhe pëmënes për himnin e tyre, apo? Oke, unë nuk e di, por vërtet me intereson çfarë, sepse po ndalem në një pikë që mbaset gjithçka ka kaluar, por nuk më duket pak e pak kuptim të intonohet himni në një foltore kuvendi fundja, pavarësisht situatave të cilat. Çështja të duket e kuptimit ose pa kuptim të çështje perceptimi, perceptimit edhe e shijes është jo sa për shije në kontekst nuk ka shqiptar ose nuk ka popull që nuk e do himnin e vet. Jo, domethënë në kontekst të asaj se çfarë është foltoria e kuvendit duhet të dihet se çdo deputet e gëzon imunitetin e asaj që e përdor foltorën e kuvendit për të shprehë idejt, vizionet, çështjet, kritikat e shumë radhë. Unë e shpjegova në çfarë konteksti është zhvilluar ajo dhe këto interpretimet e këtilla ishte e kuptimt ose pa kuptim nuk janë çështje për të cilat do të kisha dhënë unë vlerësimin. Më tepër ideja është çfarë do bie solli, sepse po më thon çka që flasim në këtë rrafsh është në rrafshin hipotetik, sigurisht ditë mos kishte ndodhur zgjedhja e kryetarit të kuvendit ajo fare se kishte qenë as pak as tembile, por në kohën që u zgjodh kryetari i kuvendit dhe u shkaktuan incidentet, u futet edhe ajo çështje si pjesë e gjithë skenarit të përgjithshëm i cili ndodhi atë ditë në kuvendin e shtetit. Ta pyesim dhe zotin Ziberi si interpreton këtë moment. E ke dy protagonistët kryesorë në studio, edhe mund edhe të pjesësh. Nuk jam dy. Jo, mendoj për si aktor, domethënë të rëndësishëm. Po. Shiqu nga kanë vështrimi i momentit kur ndodhi. Pa dishim që për shumicën e qytetarve, këndimi i himnit edhe ati Macedoni edhe ati Shqiptar ka qenë një panevojshëm, sepse kishim bëjmë me një seancë në të cilën pritej të zgjidhet kryetari i parlamentit. Unë besoj në këte që e thëtë zëti Recepi se Ibrahimi se ka qenë i influencuar nga ngjarjet paraprake. Dhe besoj edhe në atë se nuk është shkak këndimi i himnit për rëmujën që ndodhi në parlament. Parlamenti më shkak kryesor nuk mund të jetë, por pra ndikoi në tensionim. Në tensionim mund, sepse pa pasaj që plani ka qenë tensionim ka mund, por mendoj se ajo që ndodhi në parlament ka qenë një skenar i paramenduar më herët, i projektuar.
i organizuar dhe ekzekutuar. Prandaj edhe udhëhiqet një procedurë shumë serioze nga ana e prokurorisë publike për këtë dhe aktorët e involvuar në proces ende nuk janë zbuluar tërsisht. Dhe kërkohen që të zbulohen komunikimet nga Vjena që kanë qenë me Shkupin e tjerë e tjerë. Pra, është një projekt shumë më serios dhe do të ishte jo korrekte që të pretendohet se këndimi i himnit ka qenë pretekst ose shkak për rëmujen që ndodhi. Por, që këtej vetëm në këte kuptim për historikun e mëhreshëm, se nuk është kjo ngjarje e vetme. Ne kemi pas debate shumë të nxehta për çështjen e flamurit në vitin 96. Dhe ka dalë atëherë një deputet i Partisë Demokratike Shqiptare, Indieri Sali Ramadani, dhe ka mbulu foltorën me flamurin kombëtar shqiptar. Dhe ka thënë që do vi dita ku këtë parlament do flitet shqip, sepse atëherë nuk jo, vite. Jo, tjetër ngjarje është, edhe do t'ua përmendi. Është vazhdim, po. Kemi pas debat shumë të rëndë për çështjen e fakultetit pedagogjik. Po. Dhe deputeti Nishe Qiri nga radhët e PPD-s në foltore ka thënë se do të vi dita kur në këtë parlament do të flitet gjua shqipe. Po. Dhe siç po e shihni edhe gjua shqipe edhe flamuri sot janë realitet. S'ka dyshim që element caktuar pretendojnë që këto ngjarje ti shfrytëzojnë për interesat veta destruktive, por mbi të gjitha me rëndësi është rezultati i aksionit politik. Është e vërtet atë që e thash edhe pak më parë, se në mënyrë legjitime, zoti Talat Xhaferi është gjithë kryetar parlamenti. Të gjithë aktorët e ngjarjeve që besoj që do të debatojmë më vonë për atë që ka ndodhur atë ditë, duhet ta marrin atë përgjegjësi për ngjarjet që kanë shkaktuar. Po, regjia mi bëni pa gati komentet nga Facebooku që të shojmë qarë thonë shfrytëzuesit. Po, kur t'i kemi gati, zoti Xhaferi, ju a ishit informuar se atë dit mund të ndodhë të diqka? Sepse zoti Ibrahimi tha një nuk kishim asnjë lloj informacioni se mund të hynte turma e protestuesve në mënyrë të dhunshme në kuvend. Ju vetë dinit që do të ndodhë diqka? Njerë... Si par... Mendoj, po, si grupë parlamentar... Qështja, unë isha i nominuar kandidat për kryetar... Për kryetar kuvendit, po. Të kuvendit. Dhe shumica parlamentare, jo rasisht, disa ditë me radhë për kërkonte të kalimin e debatit nga pika për zgjedhjet Komisionit për emrime dhe zgjedhje, në pikën e radhës për zgjedhje kryetarit parlamentit e të rikthehemi pikës së zgjedhjes së Komisionit për emrime dhe zgjedhje. Çështje për cilën nuk e vendoste në votim kryesusi i seancës konstituive atëherë. Dhe i gjithë komunikimit që bëhej nuk ishte kompetence imja për një urit se cilët duhet i kenë në shkruësit e shumicës së atëhershme të deklaruar me 67 votë. Barci i mandatit ose mandatari ishte ai që duheshte të informon dhe në bazë të informatave që kam unë, në bisedimet që janë bërë para prake, rezulton se mandatari ka informuar gjithë pjesëmarrësit në shumicën parlamentare të deklaruar atëherë me 67 vota se po bëhet skenari për tekalimin e situatës. Në cilin moment, për cilën kohë, në çfarë mënyre, ç'është nuk është çështje që mund të unë ta elaboroj këtu për faktin që nuk ka qenë kompetencë ime. Po. Për komunikim. Është çështje për cilët krerët e shumicës parlamentare kanë debatuar dhe në aktin kur më është deklaru që unë dhe t'jem, është shqyrtu çështja se cilat e tjerë forma, mënyra, kur dhe si, gjithsesi janë bë planifikimet për të kalim të asaj situatë, nuk ka që situatë që është bë ad hoc, aty për aty, hajse e vendosim, sepse shumica parlamentare është dashtë të siguron votat e duhura për të mund të ketë sukses në përzgjedhje të kryetarit parlamentit, se nuk guxon të futet shumica parlamentare në zgjedhje të kryetarit parlamentit dhe ajo të dështon dhe mos ketë mbështetjen e duhur. Do të thonë, nuk mund të jetë një proces i cili ka mund të bëhet pa e ditë gjithë shumica parlamentare. Pa marrë parasysh tash që asnjë nuk duhet të vërtetoj, por është çështje e vlerësimit e asaj çka është komunikim i duhur normal në shumicën parlamentare që është deklaruar si shumica atëherë si mbështetje mandatarit me 67 votat. Po, pyetjen që qëllimi i pyetjes ishte kjo që shumica
e analistëve, ekspertëve kanë cilësuar që dakord, domethënë atë natë persona që posuan më tepër fizikisht ishte lideri pra kryeministri Zoran Zaev dhe kryetari i Aleancës për Shqiptarët ose deputeti faktikisht Ziadin Sela. Dhe interpretimet janë këto që shumë mirë që kreu i BDI-s Ali Ahmeti nuk ishte prezent në kuvend, sepse po të ishte Zoti Ahmeti atë natë në kuvend, mund të mund të kalonte situata në një kaos edhe më të madh. Pra, shmoj aspektin e vlerësimeve të analistëve të fushave të ndryshme të vlerësimit të situatës, dhe sdo mend që vlerësim, mendoj që ajo çështje është absolvu në shumë debate paraprake në këtë studio dhe në studio tjera, për faktin e pjesëmarrjes gjithësisht, mos pjesëmarrjes së Ali Ahmetit, dhe ajo ka qenë vendimi i shumicës mos me qenë për faktin që vlerësim ka qenë parsor që po të ishte Ali Ahmeti brenda, në atë rëmuj do të ishte mënyra e vetme e mundshme që të shpaguhen disa njerëz që ishin brenda me çështjen e 2001-shit, dhe sot unë besoj që ne nuk do të flisnim në këtë studio, por do të ishim në një situatë shumë më ndryshe për asaj. Kjo nuk do me thanë se pasojat e mundshme dhe fatmirësisht... Kur thoni një situatë ndryshe... Situatë ndryshe, për pos definimit luftë qytetare, nuk kam ndryshe si ta politikisht si ta definoj. Ato janë vlerësime, për cilët më sande gjithë ato analistë që i kanë bu analizat e kanë verifiku atë vlerësim. Sepse edhe nga informatet më sande që i kanë pas me komunikimin me mandatarin, i vlerësojnë këto qëndrime. Për faktin që ata njerës të futur me armë, brenda në parlament, nuk ishin erdhë për darsëm aty, dhe këshin erdhë me qëllim të caktuar, dhe paramendoni, në një situatë kur për 17 vite nga 2001-shi po flitet për një mundësi për hakmarje, a mendoni edhe a jeni të bindun se dikush dhe lejonte Ali Ahmetin të dilte i gjallë prej aty? Mirë, po përsëri them, fatmirësisht, jo vetëm rasti Ali Ahmetit, rasti i cili do qoftë prej nesh aty, të pësonte me humbje jete, cili do qoftë përfaqësuesi në aspektin etnik, qoftë ishte viktima Maqedonas apo Shqiptar, rezultati do të ishte i njëjtë me pasojat për vendin, për qytetarët, dhe nuk do të flisnim më për këtë temë, do të flisnim për diçka tjetër, siç thash, do të ishte shëndru në luftë qytetare për faktin që më së ndej të dhënat vlerësojnë dhe vërtetojnë që qytetarët, duke pa drejt për drejt ngjarjet që ndodhin në parlament, ka qenë vetë organizuar për të dalë dhe për të erdhur në hapësirat e parlamentit, njëra pjesë për të mbështet deputetet e shumicës themi të blokut Maqedonas, tjetra pjesë e qytetarëve për të mbështet dhe për të siguru deputetet shqiptarë që ishin aty, dhe ajo do të ishte preteksti që në natë situatë, kur ato qytetarë t'i afroheshin parlamentit, të shpallet gjendja e jashtëzakonshme, e cila do të bënte një situatë krejt ndryshe për asaj që flasim ne sot. Mirë. Le të kalojmë ke pjesa e arrestimeve, paraburgimeve pas kësaj nade. Le të ndjekim një material të përgatitur fakt Mars dhe rikthehemi të diskutojmë pjesën e arrestimeve. Pas 24 orëve në shtëpi, pasi që gjykata supreme solli vendim për t'i liruar nga paraburgimi, 5 persona të akuzuar për dhunën e 27 prillit me vendim të gjykatës penale përsëri janë dërguar në burgun e Shutkës. Gjykata e pranoi propozimin e prokurorisë dhe për shkak të rrezikut për arratisje i ktheu në burg Mitko Çafkovin, Dushko Lazarovin, Oliver Popovskin, Goran Gjoshevskin dhe Munir Pepiqin. Këto masa të reja i kërkoi prokuroria, ndërsa prokurori publik Lubomir Joveski pohoi se ka bazë për paraburgime të reja. Prokuroria mendon se ka bazë për paraburgim. Për çdo nga masat e kërkuara për sigurim, ka rrethana të caktuara të cilat po merren parasysh. Nëse këta persona janë të punësuar, gjendja e tyre materiale brenda familjes, relacionet e tyre me familjarët e tyre në vendet e huaja. Dushko Lazarov nga Ministria e Punëve të Brendshme është një prej atyre të cilët u arrestuan përsëri. Prokuroria dje duke prezantuar një pjesë të akuzës, theksoi se 3 personat nga policia që kishin komandë të artë dhe të argjënt, do të mbajnë përgjegjësi për shkak se nuk kanë reaguar gjatë ngjarjeve të dhunshme. Avokati Lazarovit, Zvonko Davidovic,
pas vendimit të ri për paraburgim, tha se ende ka drejtësi selektive. Pse dhe mëtej po zbatohet drejtësi selektive dhe standardet të dyfishta? Pse nga gjithsej 30 persona, vetëm 5 prej tyre janë pjestarë të misisë e punëve të brendshme dhe pikërisht ata janë kthyer në burg për shkak të rrezikut nga arratisja, ndërsa kjo mas nuk vlen për personat e tjerë, sikur ata nuk mund të arratisen. Hetimi zgjat një kohë të gjatë. Askush nuk tentoi të arratiset. Nuk ishte rrezik real nga arratisja. Kjo që këto masa po vlejnë vetëm për një pjesë të akuzuarve, përsëri e tregon drejtësinë selektive dhe standardet e dyfishta. Përveç masave të propozuara për këta 5 persona, për 25 të tjerë për të cilët gjithashtu janë kërkuar masa, gjykata ose i ka pranuar pjesërisht ose i ka refuzuar. U refuzua kërkesa për paraburgim të deputetëve Krsto Mukovski dhe Sasho Vasilevski, dhe të dy mbeten në paraburgim shtëpiak. Masat për kujdes vlejnë edhe për deputetët Lupço Dimovski dhe Johan Tarçulovski, edhe pse për ata prokuroria ka kërkuar paraburgim shtëpiak. Me qenë se flitet për arrestime, paraburgime, për njësë kësa radhe me ju, zotin Siberi. A mendoni që është të marë masat e duhra ose të mjaftueshme nga ana e prokurorisë publike dhe gjykatës për të sankcionuar, po themi, autorët e vërtet të këtij rasti? Por në fillim, nëse më lejon, edhe njërë t'i kthejmë pak aty ku e la zoti Xhaferi lidhjen kauzale mes prezencës Ali Ahmetit dhe eventualisht pasojat që mund të ishin tragjike për te ose për ndonjë deputet tjetër, zoti Sela ishte në prag të... Po, dhe kishte tendim për eliminimin e tij fizik, jo? Po. Që kjo do të shfrytëzohej, Maqedonia të hinte në një katrahur, në një humner shumë serioze, është padyshim e saktë. Për arsye se të gjitha aktorët të cilët nuk kanë dëshiruar që të bëhet ndryshimi i pushtetit i shumicës parlamentare, kanë pas mbështetje serioze nga strukturat të cilët Maqedoninë nuk duan ta shohin anëtarët të NATO-s dhe të Unionit Evropian. Kush janë këto strukturat, zotë Zimberi? Po dihet... Jos? Jo, po dihet roli të zëm i shërbimit informativ sërb, i shërbimit informativ rus, involvimit tire direkt ma dje, në vetë njërë. Kanë qenë prezent? Prononcimet e tyre permanente se nuk duan që Maqedonia të jetë antare e NATO-s. Dhe ata, duke ditë politikën e shumicës re parlamentare, e mandatarit arshëm, e BDI-s dhe strukturave tjera mbështetëse të asaj politike, a pa dishim që nuk kanë shku në interes të këtyre strukturave. Pra nuk janë se nuk dihe. Dhe pra ndaj, tentativat e këtila kanë qenë shumë serioze, që kanë mund të prodhojnë rezultatet të qojnë deri në një konflikt të lufte ndër qytetarë e Republikën e Maqedonisë. Dhe kjo nuk është rasti izoluar. Tentativë të këtilë me pretendim për eliminim fizik të Gjukanovicit kishte edhe në Maltëzi. Po qëfar do të ndodhte në qëfë se në Maltëzi kishte rezultata i aksion? Një do të ishte. Pra, këta strukturët nuk duan që Balkani të stabilizohet, të integrohet në NATO dhe të orientohet ka perëndimi. Duan të mbanë si zonë të zezë dhe i ushqejnë strukturat vendore, qoftë në Maltëzi, qoftë në Serbi, qoftë në Maqedoni, të cilat madje nuk mshepën, ju po e shihni se dalin para ambasadës ruse dhe bashkë me ambasadorin rus dhe e përkrajnë politikën e këtill në Maqedoni. Por kur ta mendosh nga ana tjetër, zoti Ziberi, a nuk është demokratike që të përkrahesh çfarëdo lloj force botërore, force politike dhe kështu me radhë? Jo, nuk është demokratike. Në kuptimin e orientimit euroatlantik, po. Politika fashiste. Politika fashiste jo, por të përkrahesh për shembull sepse ja po flitet Maqedonia ka 2-3 rryma kryesore, rryma turke, rryma ruse, rryma amerikane dhe gjithë secili përkrah. Dakor. Po çfarë të drejtë, çfarë demokraci është të hysh në parlament dhe të dhunësh deputetët? Pa diskutim, po. Dhe thotë, nuk mund përkrahen ata struktura. Çdo kush që shkel mbi rendin kushtetues dhe juridik të shtetit, duhet të sankcionohet dhe duhet të përgjigjet. Ajo më nuk është politikë. Po.
dhe të dal në këtë që... Po, pyetja ishte domethënë për çështjen e arrestimit, a është bërë mjaftueshëm, a kanë realizuar detyrën e tyre siç duhet organet kompetente? Sistemi gjyqësor në Maqedoni, organet e gjyqësorit. Po. Në kuptimin më të gjerë të organet e jurisprudencës, pra përfshi hetuesin, prokurorin, gjyqësorin, ka qenë nën presion të hatashëm në periudhën e kaluar dhe ai ka qenë në një farë mënyre instrument i politikës i pushtetit ekzekutiv në Maqedoni dhe pas ngjarjeve të 27 prillit ju e dini që ata dolën me një hetim që ishte qesharak, që u shqiptun dënime me kusht, dënime triviale të cilat nuk kishin bënë fare me realitetin, edhe në kuptim të shqiptimit masës, edhe në kuptim kualifikimit veprës, edhe në kuptim të aktorve të përfshirë në ngjarje. Me zgjedhjen e prokurorit të ri, masa... në ndryshimin e politikës, filloi që prokuroria të merret më seriozisht me këtë çështje dhe të ketë një aksion i cili ka përfshi në vete një numër deputetësh të konsiderueshëm, 6, 27 të akuzuar, një numër i madh i tyre i arrestuar dhe me shqiptim masë të paraburgimit, disa me masa tjera të sigurisë dhe disa të tjera të cilët mbrohen në liri. Dhe pyetja me drejt shtrohet e juaja, a është i përfshirë në këtë proces e gjithë struktura eventuale e mundshme për cilët ka indicie se mund të jenë të involvuar në këtë ngjarje? Sipas meje, jo. Përse jo? Jo për arsye se këta që i shohën, përfshi 6 deputetet, prej atyre që hekin, hapin dyert e parlamentit, prej të ato organizatorët që na dalin në për ato sheshet publike, përfshi që Durlovski, Damovski e tjere tjere, janë vetëm ekzekutorët e një skenari, si pas bindjes time. Ata kanë pas një mbështetje permanente nga strukturat caktuara politike, të përfshira në radhët e VMRO DPMNE-s, të cilat piramidën e tyre pa dyshim se do të kenë të ish lideri i VMRO DPMNE-s. Okej, okay. Zotë Gjaferi, si pas jush, vetëm mos më thoni nuk është kompetencë imja. Kush është përgjegjësi kryesor i këtij incidenti? Përgjegjësi kryesor të këtij incidenti... Ne si jemi prokurori, por... Po them, do të përcaktojmë procesin gjyqësor, i cili tani më është në rrjedh të sipër, dhe si kryetar parlamentin nuk më takon që unë të konstatoj përgjegjësin për atë punë, për faktin që nga ana ime si kryetar parlamentin janë ndërmarrë gjitha masat që organet përkatëse të furnizohen me gjitha dhënat ekzistuese që i posedon të, dhe që i posedon parlamenti, dhe në mënyrë rrjedhëse organet përkatëse për çdo dilemë dhe për çdo sqarim plotësues në formën e përshkruar ligjore i drejtohen kryetarit parlamentit gjithsesi mua për të mund të i furnizoj me të dhënat e duhura që kanë të bëjnë me Lëndën. Unë jam i thtari asaj që të respektohet prezumimi i pafajsisë deri në momentin kur nuk vërtetohet me vendim gjyqësor dhe për këtë arsye them, jo që unë i hiki përgjigjes për pyetjet e shtruara publike, por jam i thtari asaj që të respektohen gjitha procedurat e duhura për faktin që atëherë do të jemi katër që të kemi procedurë të duhur të besueshme dhe do të kemi vendime të besueshme të organeve përkatëse të cilët janë përcaktuar me legjislativ. Megjithatë, zoti Xhaferi, ja për shkakun mbrëmë në emisionin Klif Plus ishte prezente zëvendës ministri i brendshëm Agim Nuhy, në kohën e 27 prillit ishte ministër i punëve të brendshme, ndërsa sipas tij ka është deklaruar disa herë që drejtori për siguri publike asaj ku Mit Koçakov nuk ka pranuar urdhrat nga ministri i brendshëm. Sipas ush, a nuk është kjo ikje nga përgjegjësia dhe një lloj faji, themi? Po nuk duhet unë ta konstatoj atë, ka ligj për punë të brendshme dhe ligji për shërbim policor, i cili përcakton përgjegjësitë institucionale dhe komanduese të bardhësve të funksioneve të personave të autorizuar, siç jam prej drejtorit e më poshtë në hierarkinë policore, dhe këtu çdo moment që unë duhet me dhënë koment ka përcaktim ligjore dhe për atë arsye them përcaktimi i përgjegjësisë është kompetencë organit gjyqësor. Për neve si parlament jemi instrumenti i mbikëqyrës dhe jemi të obliguar si institucion që të mundësojmë hetuesisë dhe gjyqësorit të gjitha dhënat që kanë të bëjnë me verifikimin e përgjegjësisë apo mos përgjegjësisë të cilit do të qoftë që është i implikuar në një proces të tillë. Okay. Zotë Ibrahimi, ja, ju jeni tani më i lirë në shprehjen e opinioneve kam përshqipjen. Kush ishte përgjegjësi kryesori kësaj natë? Po nuk mund të thonë të marrë rol të prokurorit, për shkak se është punë e vendimeve të tilla, por do të kisha thënë më shumë në interpretim politik se sa juridik. Do të
thirrëm edhe në këtë që tha edhe zoti Zyberi. Nuk ishte vetëm çështja e zgjedhjes të kryetarit të kuvendit apo çështja e pengimit të seancës konstituive sa e shoh në kuadër të gjeopolitikës të inskenohet një skenar i cili u bë në Malzi, siç e përmendi edhe zoti Zyberi, që të pengohet antarësimi i Maqedonisë në NATO dhe për që se i bëni ca për logaritet të thjeshta do të arrini në barazimin e thjesht se kush janë aktorët global cilët nuk e duan antarësimin e Maqedonisë në aliancën veri atlantike. Tashmë kemi 6 deputete, 6 deputete të vëmëro të pëmënesë, të cilët diqëm. Aty dalë, dhe me thonë, të fakti që ju kishit antar të shërbimit sekret sërb në ata cilë i gjeli një mister faktikisht. Futën dhe bën dhunën dhe fakti që i vetëmi shteti cili si të tuash i kam pështetur ata ishte vetëm Federata Ruse, fletë shumë se qëfar ishte skenari. Dhe kjo pjesa poshtë e deputetve dhe këtyre të huliganve cilët u fotën, janë thjeshtë implementuesit e një plani i cili e synon të që ta zmbrafës Maqedonin kërruga e saj veri Atlantike. Në me thonë, kështu ishte skenari i përgjithshëm dhe kjo pjesa poshtë qëfar u bë dhe si u implementuash në kuadrë kësaj. Ta është për fajn që ata e kanë bërë, si për faktin se se kanë ushtruar dhunë, ose se i kanë apër dyrët, janë organet e drejtësis ato cilët duhet të japin të verdiktin e tyre. Dakord. Regjia, nëse kemi ndo një koment nga Facebooku, më nxirni pak që ti parashtori, qofë si pyetje, qofë si komente. Oke, Besnik Aliu, pyet, pra pyet që për krye parlamentarin. Përse Talat Xhaferi në kuvënd fol maqedonisht e jo shqip? Përse ai nuk është punë sakt flet maqedonisht e jo shqip? Po, do më thonë, e kam pa tjetër, e kam, duhet të asheroj këtë pjesën që komentet në Facebook nuk janë të edituara, të redaktuara, do më thënë njeben në original ashtu si që i shkruajnë përdoruesit. Pra ka disa gabime drejshkrimore, zakonisht. Nuk ka lidhje si është shtru me dilema, është qështje... Qështje është përse fol maqedonisht dhe jo shqip në... është qështje që ne kemi miratu ligjim për përdorim gjuve, deri në shpallit ligjit... E kemi miratu, bo akoma është pezu. Do ta diskutojme në atë, bo. Do diskutojme më pyete... Po, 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 për të, për të, për pyqen e... Shikuesit i cili ka shtru, me tha... Këm leo momentin që të shpallit ligjit të hinë në fuqi, që të mundet në gjitha format e përdorimit të gjuhës, si që përshkru në ligjit, mundet përdoren. Nuk është fakti qështje se inatit, se adët bërë inatit Talat Xhaferi për të tregu se mundet apo nuk mundet të flasë Shqip dhe të udhejtë Shqip seancën, sa është në pyqje që ajo që kemi miratu me shumicën e duhur të vendet në funksion në formën si që parashef ligji, sepse dhe të i respektonte dhe dhe të plëtsonte dëshirët e gjithë atyre që presin implementimin e plët ligji. Me regulore, a keni drejtë vetëm në gjurë Maqedona se të shprejeni? Në moment regulorja është pjesë ndikimit të ligjit dhe regulorja hynë në fuqi në pjesën e miratimit ligjit për faktin që me vënjën në funksion të ligjit zbatojt ligje e regulore. Nëse i detikojmë regulores, regulorja sot e ndalonat atë mundësi. Por nëse ligji hynë në fuqi, ajo me forcen e ligjit dhe me thë i detikojmë forcës ligjit e jotë regulores. Tu janë në qështjet proceduralit dhe minë aspekt formal, pritja është që të hynë në fuqi ligji. A kemi ndo një pytje tjetër nga komentuesit e Facebookut? Ma nëzirë një pak? Oke, Izo Ganiu na pyet, kush i dha urdhër Ibrahimit të këndoj himnin? Këtë e sjaruam paka shumë, por për respekt të komentuesit. Pra kush u dha urdhër që të këndoni? Edhe këtu ka gabime gjuhësore. Po, zakonisht ka gabime masive gjuhësore në këto komentet. Këtu unë e shpjegova këtë punë për shkak të respektit shikuesit, nuk është qështje e urdhërit ose e të direktiva është thjeshtë është e vullnetit dhe është ofenduës e të bëhen
këto pyetje. Po. Dakord, pyetje tjetër a kemi? Okej, okay, pa do t'i lexojmë më vonë pyetjen. Zoti Xhaferi, le të kalojmë pak tani dal nga dal, po vim, nuk sigurisht e pa e zauruar ngjelet kjo pjesa e ngjarjes 27 prillit, por le të kujtoj si ç'duket shumë momente i keni tërë zoti Xhaferi. Edhe momentin e votimit të ligjit për gjuhët, por përsëri u përleshët ose gati se u përleshët fizikisht me ish kryeministrin Nikola Gruevski, sot deputet vetëm i VMRO Dobamanes. Le të kujtojmë se çfarë ndodhi atë ditë, 14 mars, nëse nuk gaboj. Po, dhe rikthehemi. Konstatiram dhe ka zakonet e donesen. Kryetari i kuvendit, Talat Xhaferi, u përmbajti nga reagimet. Vetëm zëshëm përsëriti se ligji për gjuhët është miratuar. Para ti që ndronin një pjesë e madhe e deputetve, kryesisht opozitës, në shenjë kundërshtimi për atë që Xhaferi nuk i mori parasysh 35.000 amendamentet për shqyrtimin e së cilave parlamenti do të ishte i bllokuar disa muaj. A i cili u mundua të nxjerr nga kontrolli situatën ishte ish lideri VMRO Dobamanes, Nikola Gruevski, i cili tentoi me çdo kusht të sfidoj durimin e kryeparlamentarit. Gospodine Gruevski, komentar za incident od natre? Da li mi je žal što sam da uvirate predsjedatel? Imate komentar za to? Për ndryshe, ligji për gjuhët është miratuar me 64 vota për, pas një të përmbajtur dhe asnjë kundër. Në miratimin e tij insistuan Partia Shqiptare në Maqedoninë nga pozita dhe opozita, duke pohuar se me këtë ligj përfundonte marrëveshja e Ohrit me të cilën u përmbyll konflikti i vitit 2001. Por për VMRO Dobamanen, ky ligj është i rrezikshëm dhe paraqet kërcënim për karakterin unitar të vendit. Mirë, kryeparlamentar, gjëja e parë që mund të shtrohet në këtë rast është si arritet të ruani kontrollin gjakëtotësinë në momentin kur ju afrua fizikisht zoti Gruevski. Shqipni, gjithë debati që u bën nga shtatori vitit 2017 deri në 11 janar kur për herë parë votohet ligji në parlament, vendim politik i VMRO Dobamanes ishte se me çdo kusht dhe me çdo mjet do të pengon miratimin e ligjit. Po. Dhe kjo dije. I gjetur para një situatë të tillë kur veç përcaktimet politike të një subjekti politik që ka pretendim pengon një proces procedural të punës së parlamentit që është parsore miratimi i ligjeve, çdo mend që për periudhën prejudiktore për rivënjen në votim të ligjit nga 11 janari deri në 14 mars ishte kohë mjaftueshme prej 2 muajsh, në të cilën kohë i pa të bëjë gjitha konsultat, bisedimet, mundësit për dalë për kësaj situate edhe me vetë VMRO dhe përfaqësues të saj, përfshi edhe gjithë faktorin ndërkombëtar të cilin e pata sensibilizu për gjitha pasojat e mundshme, po që se futimi në një situatë të tillë siç pretendonte me 36.000 amendamente të futet të VMRO Dobamane në parlament, ishte çështje e vendimit politik. Për faktin që VMRO Dobamane kishte para vetes vendimin politik që me çdo kusht pengon miratimin e ligjit, unë ishe i balafaquar me procedurën me çdo kusht me kalu ligjit. Në atë moment kur kam vendimin e duhur, në situatë të vlerësimit të gjitha mundësive të reagimit, unë e kam thënë edhe paraprakisht, prej gjithë kujt e kam prit në VMRO që do të ketë një veprim të mundshëm të tillë, edhe të atakut fizik, por jo të jetë personalisht. Por jo vetëm nga personalisht nga ish kreu i VMRO-s, ish premieri i vendit, për faktin duke llogaritë se njeriu mban llogari për statusin që ka bardhë në vend, dhe nuk do të lejon që në një situatë të tillë të jetë bardhë si një procesi i cili nuk spaku nuk i ngjan njerë deputetit e ku më të flasin për një
Bartës, kreut të një partije, subjekti politik i cili ka sundu me vendin, ka udhëheq me vendin për 10 vite më tepër. Më tepër prej asaj, për faktin që propozimi i tij kam qenë për të qenë i them propozimi i qeveris, i nominuar prej BDI-s atëherë, të jem para parlamentit i arsyetuar nga ai si mandatar, si qeveritar, të jem ministër i mbrojtjes. Dhe të vjen atë situatë që ai të ballafaqohet me ministrin e mbrojtjes që ka pasur në qeveri, më thonë ishte e pakuptueshme që ta paramendoj se ai do të jetë aktori kryesor për këtë çështje, por gjitha veprimet e mundshme i kisha të parapamë të vlerësuar dhe për atë arsye, pa ta vendosur që në çfarë do të qoftë mënyre, nuk do të bëhem pjesë asnjë skenari të mundshëm për të penguar aktin e votimit, rivotimit të ligjit mbas kthimit në kreu i shtetit. Po sikur që godiste. Ju them çka do që të kishte ndodh, përfshi edhe mundësinë që edhe të godiste fizikisht, për faktin që qëndrimi dhe qëllimi parësor i im ishte që të përmbyll aktin e miratimit të ligjit. Sepse skenari duke llogarit ndoshta në karakterin tim dhe duke më njoft si ministër Nikola Gruevski ka pretenduar që unë do të bëhem pre e skenarit të tij që unë të revoltohem dhe të bëj një veprim të tillë me të cilin do duhesh të pakusht të ndërpres seancën parlamentare. Për atë arsye vendimi im ishte i tillë. Nga ana tjetër, nga koordinatorët e grupeve parlamentare dhe nga liderët e shumicës, pata kërkuar që deputetët të jenë dhe të qëndrojnë në vendet e tyre dhe mos bëhen pjesë e asnjë veprimi fizik mes deputetëve, çdo çop që ndodh brenda parlamentit, për faktin se vendimet që do të merren dhe që do të shprehen në seancë janë vendimet e mia si kryetar parlamenti e jo të grupeve parlamentare si qendrim i debateve. Dhe për këtë arsye, më thotë që qëndrimi parësor i im ishte që të përmbyll aktin e përmbylljes së miratimit të ligjit e mos andet merrem me pasojat. Për këtë arsye edhe vet sigurimit pa ta urdhënuar që me asnjë kusht asnjë, edhe me kusht që dikush edhe të ngjitet lart në vendin ku unë jam ulët, edhe pse ajo llogaritet atak fizik ndaj institucionit kryetar parlamenti dhe në jurisprudencë ka definicion tjetër, faktikisht ajo është grushtet, nuk ka ndryshe si e definon atak, por mbi gjitha qëllimi parsori ishte të miratohet ligji e mësë ndetë merim me pasojat e mushme ose me veprimet e mushme, dhe për atë arsye kur përmbyllet akti, atër qohem dhe bëj atë kontakt fizik me Gruevski, i cilja është shenja për sigurimin që duhet futet brenda dhe të rregullon situatën. Kjo është arsye. Okay, megjithatë desha ta ripërsërisim këtë imazhin e gjendjes ose përplasjes tuaj kok më kok me Gruevskin. Regjia ma rikthe edhe njëherë këtë imazhin se doja t'i bëj një pyetje kryet parlamentarit. Vetëm pjesën në fillim, pra, vetëm pjesën e provokimeve. Konstatiram dhe kazakovët e donesen. Kryetari i kuvendit, Talat Xhaferi, u përmbajti nga reagimet. Vetëm zëshëm përsëriti se ligji për gjuhët është miratuar. Para tij qëndronin një pjesë e madhe e deputetëve, kryesisht opozitës, në shenjë kundërshtimi për atë që Xhaferi nuk i mori parasysh 35.000 amendamentet për shqyrtimin e së cilave parlamenti do të ishte i bllokuar disa muaj. Ai i cili u mundua të nxjerrë nga kontrolli situatën ishte ish lideri i VMRO dëpëmënes, Nikola Grueski, i cili tentoi me çdo kusht të sfidoj durimin e kryeparlamentarit. Okej, okay, zoti Xhaferi, ky është momenti që doja t'ju pyes. Në një moment që bëni me kokë dil jashtë, apo nuk e di si ta interpretoj, çfarë i that në atë moment? Është më tepër pyetje rrohës, por është një moment ose shumica po bëjmë këtë pyetje. Çfarë mund të ketë thënë zoti Xhaferi Gruevski? Të drejtë të them në atë situatë ndoshta edhe si kam të gjitha fjalët të mbajtura, mend se nuk jam koncentruar te fjalët që kemi fol, por mbi gjitha është edhe gestikulimi ku i drejtoj rrugën se duhet të del jashtë, se nuk e ka vendin aty ku është në gjithë. Dhe në një moment, kur ai kundërshton, edhe i kumë thënë se mund të ndodhe që të të nxjerrë jashtë. Është edhe punë është... Jo, se mos i keni thënë, dil jashtë të pasim forzat. Ai, nuk është niveli im për të matë forzat në atë formë, deputet me deputet. Mbi gjitha, kam gjitha instrumentet për të siguruar çka është rendi brenda salës parlamentit dhe brenda parlamentit, sepse
i gjithë sigurimi i parlamentit është në kompetencat e mia dhe për atë arsye nuk ka nevojë që unë verbalisht ftoj dikënd në duel fizik jashtë godinave të parlamentit dhe për këtë arsye them një prej asaj që i kam thënë është medal jashtë ose mund me nxjerr jashtë në kuptimin me lëshu vendin ku është në gjithë se nuk e ka vendin aty. Dakor. Zoti Ibrahimi, kishit ndonjë koment për këtë situatë apo që bëhet për pjesën thelbësore për pezullimin e ligjit, domethënë ligjit për Shqipë? Po ne dimë gjithë që më çështja e ligjit është një punë e cila rrjedh, edhe pse ne e kemi thënë, po në patë bilishin të akord edhe të brutetet të PDI se nuk është ajo cilën e këshmi dashur në si shqiptarë të Maqedonis që të bëhet një zyrtarizimi plot i Shqipës, por një avancim i këtilë si që është mirë që u votua dhe ne e kemi... Pra vazhdoni të qojnë një avancim të përdorimit, apo? Ashtu e qojnë, dhe me thonë, gjithë e qojnë, dhe me thonë, edhe dhe bëtetë të PDI të shqiptarë, s'pak, zotit që vëtë ademi mbledit të komision të ashtu e ka qojtër dhe edhe pjesë e opozitës shqiptare e ka qojtër ashtu dhe është mirë që s'pako si i til u bë, por... është avancim apo zyrtarizimi gjuhës? Ja, vetëm poshtë. Mendoj që ka definicion në kushtetutë dhe për të bë barabarzim i gjuhës shqipe dhe maqeronishtës duhet të shumë kushtetusat. Mendoj që në aspekt juridike... Pra është avancimi i... Për më gjithë është avancim është në konturat e asaj që ka është përcaktimi dhe formulimi i mërveshë sërët. Dakor, bazotim. Nuk e them këtë përshak të polemizimit, e them përshak të konstatimit të përgjithshëm qëfar është. Fakti që është bërë si i til, është mirë dhe ne kemi votuar dhe e kemi përshëndetur, është për të ardhur kesh që presidenti i vendit po e blokon edhe këtë avancim të këtil të gjumës, por s'ka ku shkondë, më thanë, është që kohës është është edhe procedurava a mundë të nërshuaj edhe kryetari i kuvendit apo të presim vitin arshëm të zhjithet të dikush tjetër në postën të presidentit dhe të filloj implementimi i ligjit. Okej, Ziberi, nëse më lejon dy komente, kam edhe për pjesën e parë dhe për dytë. Po. Unë mendoj se VMRO dhe PMN-ja ka bërë qmos në atë seancë që të provokon incident dhe mos të vjen deri të akti deklarimit të kuvendit për aprovimin në procedurë të tretë. Në këte kuptim e kuptoj edhe në gjitje në Gruevskit në binë atje, hudhje në ujtë, shka përderdje në fletave, e tjere tjere, dhe në tëtë, deri në maksimum ata me në krye vetë Gruevskin kanë tentuar që të shkaktohet incident dhe mos të ketë akt të votimit. A do tëtë kjo mungese pushtetit politikë, kur vëndërmerë veprimet tila? Pa dishim, do tëtë ata janë në minorancë, dhe si minorancë ata nuk mund të imponojnë vullnetin për mes rrugve procedurale, dhe mundon që në këte mënyrë, po... Dhe këtu mendoj se shumica parlamentare dhe në rend par këtu kryetari parlamentit mendoj se e kanë te kaluar këte sfit dhe me sukses kanë dhënë provimin në kuptimin që mos të binë pre provokimeve që do të shkakton të pengimin e aprovimit ligjit. Se mbit gjitha kurora e gjitha aktiviteti ishtë deklarimi i kuvendit për ligjin. Rreth çështjes dytë që e shtruat, është çështje retorike e cila mendoj se duhet të shtrohet ndryshe. Nuk mund të shtrohet pyetja a është zyrtare, nuk është zyrtare gjuha shqipe. Për arsye se gjuhë zyrtare është çdo gjuhë e cila është e paraparë me kushtetutë ose një akt normativ në përdorimin zyrtar të saj. Gjuhë zyrtare në nivel të pushtetit lokal është edhe gjuha turke, edhe gjuha rome. Në qëfë se i plëtson standardet kushtetuese... Aty ku janë shumit komuniteti turk... Ku e i plëtson standardet kushtetuese, do tëtë normal kushtetuese. Gjua Shqipe po ashtu. Pytja është, a janë gjutë barabarta zyrtare gjua Macedonishte dhe gjua Shqipe, dhe përgjigja këtu është jo. Dhe për këte nuk ka dilema. Sepse as kushtetuta nuk i barazon gjua Shqipe dhe gjua Macedonishte si gjua zyrtare. Ka di standarde të përdorimit zyrtar të gjuhëve. Një për gjuhën maqedonishte, të cilin e definon
paragrafi i parë i amendamentit 5 që thotë në të gjithë territorin dhe në marrëdhënie ndërkombëtare gjuhë zyrtare është gjuha maqedonishte dhe shkrimi i saj kirilik. Ky është standardi i parë. Por dhe është standardi i dytë por, për gjuhën të cilën e flasin 20%. Që do thotë gjuha shqipe në kushtetutë është pa emër. Por jo është pa, jo nuk në kush neni pesi kjo që flet në kushtetutë për ligjin e gjuhëve si thotë zoti Ziberi. Amendamenti 5 thotë se gjuhë zyrtare është edhe gjuha. Gjuha të cilën e flasin 20%. 20%. Pra është pa emër. Më tepër se 20%. Jo, se nesër mund të edhe nesër edhe komuniteti turk, edhe komuniteti rom mund bëhet 25% të gjithë zyrtarë. 25% nuk e përjashton. Dhe nuk na pengon neve. Pra kusht edhe nuk është çështje dilemës aty për faktin që në formulimet që janë dhënë marrëveshjen e Ohrit, Naseri ka qenë edhe një prej autorëve të tekstit dhe të filozofisë politike se si është bë formulimi, çfarë mëse pretendoni që ka gjuhë pa emër. Jo, a është e vështirë, a do të ishte vështirë? Në këtë vend është bërë në regjistrimi i popullatës që rezulton se shqiptarët në Maqedoni janë mbi 20% dhe konform amendamentit 5 që është formuluar në marrëveshjet e Ohrit përcakton gjuhën shqipe si gjuhë e dytë zyrtare në Republikën e Maqedonisë. Dhe këtu është esenca se jo, do të thotë komenti sikur aspektet juridike nuk i njohim. Po. Çështja e formulimeve juridike për të cilat jo edhe rastësisht paragrafi 5 në amendamentin 5 përshkruan në përdorimin zyrtar gjuhës shqipe në organet pushtetit qendror dhe aty buron e drejta kushtetuese për miratim të ligjit, për shkak të pushtesh. E kisha si po urdhëro. Okej, jo. Statimi se është pa emër. Ka dyshim. Pa emërtohet pra gjuha shqipe, kaq e thjeshtë, a ka gjuhë shqipe në kushtetutë? Kur përmendet përdorimi i zyrtar i gjuhëve, a thuhet gjuha shqip apo gjuha 25%? Është kaq e thjeshtë pyetja. Jo pyetje po bëj. Po pyetje, po formulimi i tillë i normës kushtetuese dhe realiteti i strukturës popullsisë e implikon se ajo është gjuha shqipe. Po. Pra, nën kuptohet. Nën kuptohet. Po ajo nuk është rastësisht, sepse kanë qenë. Po sigurisht. Jo, po. Po kanë qenë debate të zjarta rreth dy çështjeve kryesore. Po. Për të cilët pala Maqedona, mi, se mos ngelemi po, po, ka pretendu çdo herë, se po që se normohen në mënyrë shprehimore, në kushtetut, Maqedonia do të humbë karakterin unitar dhe do të shëndrohet në shtet binacional. Ajo ka qenë definimi i gjuhës shqipe dhe e dyta, procedura e marrjes së vendimeve po me votim të difuzion. Faleminderit për këtë sqarim, do me thënë, tani jemi qartë. Po, edhe një shtesë, më thonë kështu, për shkak se edhe pëtë qështje që kërkon shpjegim më shumë në aspektin juridik. Ajo se si është e përcaktuar në kushtetut, nuk e përcakton a priori edhe se si do tjetë e përshkuar në ligjë. Më thonë, është pasaj, ligjë i cili e përshkuar se si do të bëhet, ajo, në qëfar nivele flitit, në qëfar nuk flitit, më thonë, dhe ne, çfarë bëm tash? Konform asaj që është në kushtetut, e bëm një ligj i cili e ka avancuar shumë shqipen të përdoret në për shumë e shumë institucionet vendit. Dhe më thonë, këshu është kjo. Okay. Dhe në kuadrë dispozitave po ekzistuese, ki ligj është shumë optimal. E the me kompetencë shumë të madhe. Zotë Gjaferi, deri ku jemi tani, për kanë ngelur pezu pjesa e ligjit për gjuhët. Tani, në që se, okej, okay, presidenti Ivanov e keni ditur edhe ju që në fillim që nuk ka për ta dekretuar këtë ligjë. A ka procedura tjera, sepse publikisht nuk e di a jeni sjaruar për të pjesën e kompetencave tuaja, do më thëmë për... Procedura tjera burojnë nga fryma e kushtetutës dhe nga përcaktimet kushtetuës. Po. Në kushtetut, Republika e Maqedonisë është definume si demokraci parlamentare, me ndarje të qartë të pushteteve bibas të nënitet kushtetutës në ligjvënës, gjithësor dhe ekzekutiv, me kompetenca ekzekutive për kryetarin e shtetit i cili zgjidhe drejt për zdrejt, dhe me kompetenca për zgjedhje të disa organeve përkatëse në shtetë. Kryetari i shtetit është pjesë e pushtetit ekzekutiv. Dhe në asnjë formë nuk mund të bëhet pjesë e legjislativit. Në nënin 75, për të pas balans në fillim të vendosjes së demokracisë parlamentare mbas sëmvecimit nga ish Jugosllavia, kjo është sqarimi konstitucionalistëve që kanë shkruaj dhe kanë përcaktuar frymën e asaj që kanë nënkuptuar kushtetutë, kreut i shtetit i jepet e drejta e vetës suspenzive, jo e vetës absolute. E vetë e suspenzive nënkupton që
Gjatë miratimit të ligjit, në votimin para prat, për faktin që shumica e ligjive mund të miratohen edhe me shumicë të thjeshtë, me thëmë një tretën e votave, ka lënë hapësirë që kreu i shtetit mund shprej dilem për qëndrushmërinë e një zgjedhje, sepse është miratu ligji me një shumicë që krahas palës tjetër që është në parlament është shumë më pak se sa 2/3 që nuk kanë votuar për ligjin. Dhe këtu i është dhënë mundësia që të ketë një rezervë kreu i shtetit ta rikthejnë edhe një herë në procedurë, që edhe një herë të rikujtohet shumica parlamentare se a ka bërë mirë apo ka bërë keq. Dhe jo rastësisht në paragrafin 3 në 75, kushtetuta përshkru faktin që mbas shqyrtimit të sërishëm të ligjit, nëse shumica parlamentare e voton ligjin e njëjtë me shumicën nga numri i përgjithshëm i deputetëve, do të them me minimum 61 vot, në rastin tonë për 120 deputetëve, kreu i shtetit është i detyrueshëm të nënshkruaj dekretin për shpallje të ligjit. Do të them nuk flitet më për të drejtën e tij, po është i obligueshëm. Shtash një anshëm kreu i shtetit ka vendos të them kushtetutën, është çështje përgjithësisë ti. Ai është i vetëdijshëm që në këtë moment nuk mund të përcaktohet dhe nuk mund të përdoret procedura e përshumën në regulore për përgjegjësinë e tij me impeachment, për faktin që shumica parlamentare nuk siguron 2/3 të votave që të miraton propozim gjyqit kushtetues, i cili duhet ta shqirton përsëri me 2/3 të bjerë vendim për përgjegjësinë e kreut të shtetit, dhe ajo ka shfrytzuar mundësi. Po ja nuk do të thashë që janë shterë mundësitë e veprimit institucional. Ju si kreu parlamentar keni ndonjë mundësi këtu? Po gjithsesi se kam mundësi, unë për atë arsye jam edhe kryetar parlamentit dhe për atë arsye kryetari i parlamentit ka të gjitha kompetencat për çështjet që kanë të bëjnë me ligjvënësit. Dhe çdo moment që ato kompetencat kryetarit parlamentit do të shfrytëzohen, do thini ndonjë seancë? Nuk ka nevojë për seancë këtu, mëse. Po, po. Këtu është çështja e debatit thash. Nuk ka nevojë me shku debati në kuptimin e asaj që duhet me thirr seancë tjetër. Është thjesht këtu ka me rëndësi, duhet me rëndësi është që më nuk ka afate. Mbas miratimit të dytë të ligjit, nuk ka afate se kur duhet të ndodh çka duhet të ndodh. Kështu që unë jam i shkarkuar nga presioni kohor. Dhe këtu duhet të jemi të qartë gjithë, se pa presion kohor, në momentin e duhur, me gjitha sugjerime dhe konsultime që duhet bërë me gjithë pjesëmarrësit në këtë proces, dhe duhet të shkon ligji në shpallin gazetën zyrtare. Por, duhet qartë të them, të përsëris në fakt se e këmë thënë, unë nuk pretendoj që unë do të jem ai që do të vendos firmën në emrin dhe në mbiemrin dhe titullarin e kreut shtetit, për faktin që në atë mënyrë do të bëja kishpërtërim të detyrës time zyrtare. Por, kushtetuta jep mundësi që unë të arsyetoj pse ligjin e qoj në shpallje pa në shkrimin e kreut të shtetit. Dhe neni 51 i kushtetutës është shumë i qartë për obligimet kushtetuese të gjithë barzëve të funksioneve publike në shtetë. Pushteti shtetëror. Dhe këtu nuk ka dilema, është çështje, kanë qenë rrethanat gjitha që kanë rezultu edhe me nevojën për të prit 17 prillin raportet që kemi marrë, kanë qenë rrethana për cilat nuk është dash të bëhemi imponuës dhe të marim përgjithësit për çështjet e mundshme që dhe mund të implikohesh një rreth raportit. Ta është çështjet që janë më relaksuese dhe është çështje e ditve që ligji do t'i drejtohet gazetës zyrtare konform asaj që ka përshkruar procedura kushtetuese për faktin që asnjë pushtet nuk mund të vihet mbi vullnetin e shumicës parlamentare në procesin ligjvënës. Për faktin që me mos nënshkrim të kryetarit të shtetit, ai është vënë në pengesë të ligjvënësit, institucionit më të lartë ligjvënës, dhe ai e bllokon, suspendon aktivitetet ligjvënës. Sepse nëse unë udhëhiqem me filozofinë e tij, me plot të drejtë mbi atë parim të atij, prej nesër të tjerë mund të them s'ka seancë parlamentare për asnjë ligj, ose cili do të qoftë ligji arshëm që do të miratohet, mos e nënshkruaj. Më nuk e nënshkruaj unë dhe nuk ja adresoj atij. Domethënë është çështje e vendosjes së prioriteteve dhe standardeve në kuptim të asaj çka janë kompetencat kushtetuese dhe këtu nuk ka dilema. Për momentin pra vetëm i keni dhënë edhe pak kohë presidentit Ivanov dhe pastaj do fillojmë. Unë mendoj që duhet të reflektojnë ai një herë si bartës, si institucioni. Është mirë që të reflektojnë.
për shtetin, për qytetarët, është mirë të reflektojnë, sepse përgjegjësia për shkeljet kushtetutës, kurdo, mbi bazat në 353 të kodit penal, do të arrijmë, sepse keqpërdorimi detyrës zyrtare për funksionit publik, është vepër një nga veprat penale që nuk vjetërohet asnjëherë. Dhe kurdo që të ngritet procedura e përgjegjësisë të penale, do të gjendet para. Nuk pushon në skadimin e mandatit. Nuk pushon dhe nuk vjetrohet. Ajo pra të arsye të... Ka konsumu veprën penale... Mendoj që duhet reflekton... Do të vehet para përgjegjësisë. Mendoj që duhet reflekton. Ajo mund të fshehet në basë pushtetit që ka sot për përgjegjësinë, në basë imunitetit. Por, me momentin e skadimit të mandatit, aty mund të aktivizohet përgjegjësia penale për thyrje të kushtetutës për cilën s'ka kush e shpëton nga përgjegjësia. Tash janë çështje për cilat mendoj që duhet të reflektohet. Dhe mund të përgjigjet për vepër shumë të rënd penale. Një sikur këta që hyjnë me kushtetues. Ashtu. Rendi kushtetues. Sepse ai pengon funksionimin e organit kushtetues. Është domethënë e rëndësishme shumë. Këtu nuk janë çështje për fjalë për parasysh për personin Sergj Ivanov. Kam menduar që nuk ka nevojë me çupë rësi publike përmes medieve, por caktuar atë që duhet reflekton, më thënë që s'ka rrugë dalje për atë. S'ka mundësi aty shprehet vullneti personali njerëzve, do të thonë janë gjëra të përcaktuara. Qytetarët që kanë dhe që janë bartë të suverenitetit, kanë bartë suverenitetin ligjvënës te parlamenti. Dhe kreu i shtetit që është po ashtu i zgjedhur nga qytetarët, nuk ka të drejtë të jetë bartës i thyemjes së rregullave kushtetuese ose të rendit kushtetues. Pik. Okay. Dhe nuk mund vetë mbi pushtetin. Mund vetë, asnjë pushtet nuk mund vetë mbi pushtet e tjera. Ai madje është një segment i pushtetit ekzekutiv. Për gjithë dilemat që ka, kushdo qoftë, duhet me ju drejtu organit përkatës, sepse kushtetuta në 1910 të tje përcakton organin përkatës të veçan, që ka të bën me përcaktimin dhe vlerësimin e kushtetueshmërisë të çdo akti përfshi edhe ligjit që bie parlamentit. Edhe sa kohë pravësisht do prisni për të hedhur këtë pikë? Po tash më spriti. Unë nuk jam personi që udhëhiqem nga presionet, qofshin mediale, qofshin procedurale. Jam person që udhëhiqem nga kompetencat që kam. Dhe jam person i ndërgjegjshëm dhe i përgjegjshëm për këtë fotografinë pak më të madhe se sa që mendohet diskutimi rreth asaj, pozicioni im dhe pozicioni i Ivanovit si kryetar shteti. Kështu që nuk u dheqem me atë presion. Me rëndësi është që unë nuk kam presion kohor. Do të thonë nuk shkelet asnjë afat kohor për të mund të vehet në funksion ligji përkatës. Mirë, atëherë unë më duhet ta mbyll këtu për shkak se kemi kaluar limitin kohor. Unë zoti kryer parlamentar, ju falenderoj për prezencën tuaj në Klik Plus. Zoti Ibrahimi, faleminderit edhe juve. Zoti Zyberi, faleminderit për prezencën tuaj në Klik Plus. Shikues nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët në këtë puntatë emisioni. Ndërkohë ju kujtoj që nesër në emisionin Klik Plus në versionin gjuhës maqedonase me kolegen time Biljana do të marr pjesë kreu i opozitës ose sekretari i VMRO-së Histian Mickovski. Faleminderit për vëmendjen tuaj, natë mirë dhe mirupafshim.